Shkurtimisht, situata që është aktualisht në veri të Kosovës, a mendon që e dëmton pak a shumë ekonomikisht Kosovën? I friksan pak investitorët edhe të hujt edhe vendurët, dhe pse më investu burë këtë vend kur s'po dihet apo krisa jo? Sigurisht që ndikon, po na kemi një ofertë për me zbatu marrëveshjen e 2013-ës. Kryeministri dhe presidenti i Serbisë kanë pranuar diçka të tillë në orë, sepse është vazhdimi politikave shtetënore të Kosovës. Unë po shpresoj që do të gjendet një rrugë e cila jo Kosovën dhe Serbinë, po krejt rajonin, sepse Kosova dhe Serbia në këtë rast janë bërë pengesë edhe për vendet e tjera të Ballkanit. Mendoj që gjithë duhet me shku bashkë në BE, gjithë duhet me hidhe në NATO. Sigurisht. Kështu do të ishte shumë më mirë. Tani, për shembull, deri dje kemi dëgjuar që njerëz do flasin fare. Sot kanë shku të dy tash po ulën në Bruksel. Nuk e di a janë ulë bashkë ajo. Po janë ulë bashkë edhe se ju sot. Po po. Dhe është krejtë normale. Krejtë normale është me pas për plasje, por edhe me ashtu. Nësa ajo që pëndonë veri, thonë, ka qenë e planifikume për Serbisë, konkretisht, por edhe neve kemi bo gabime tona me ato targat me tani edhe me zgjedhjet e funit të legalizuara që është vërtet edhe në gabarësia në kontare, por qytetarët atje u bën instrument të politikës së Vučićit për ta pengu Kosovën, për ta pengu integrimin e veriut, dhe ata e prishën sistemin. Ata i largun sërb nga institucionet, ata i detyrun me dhonë dërheqje, na si kemi qi, preashtu ata për institucionet, ata vetë ka dhonë dërheqje. Sepse, mën, prej si ka ardhët miku, gjithmonë ka pas zgjedhje dhe me katër ato komuna kanë qenë sërb kryetarët komunar. Dhe nuk na ka pengu neve kur gjo, se ata në qytetarët Kosovës. Fajet, nuk i ka Kosova për pse kanë dhënë ata dorëheqje. Por, ne duhet t'i përmbahemi fjalëve që ka kemi dhënë bashkimit evropian në Amerikës dhe Britanisë së Madhe. Kjo është rëndësi. Po flitet shpesh? Jo, tek fjala, se si jemi rëbë të fjales duhet me qenë, por duhet me pa, jemi në shekullin 21, që popujt në Evropë duhet me qenë bashkum, duhet një bashku për ndimorëve, ne nuk kemi ku i bashkuam një tjetër, jemi populli vogël, dhe fati jonë edhe i mahershëm, por edhe i tashëm që kemi edhe Shqipërinë shumë të fuqishme, është antare NATO-s dhe është në rrugtim për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Sigur. Ekonomia në ka rritë, s'po të themi aftushëm, por për dalim nga situatat që kanë qenë pas ndryshimeve. Pra, në na duhet me bashkunu me Shqipërinë ngushtë, sepse ajo është nuk e bë, ajo është NATO, ajo është në gjitha konferenca dhe gjitha tavolinat, serioze, është pjesë e tavolinave. Dhe, po them, ma letë është me bashkunu me Shqipërinë se me diken tjetër. Por ajo që duhet të them, nuk është mirë me manipulu me opinionin, asë unë këtë rast këtu si përfaqësu si opozitës, por në veçanti nuk duhet me lujtë kryeministë. Kryeministi duhet me qenë i kujdesshëm edhe për fjallën, edhe për veprën. Ajë nuk ka nevoj me u përplas asë me Amerikën, asë me Bashkimin Evropian. Po është e damshme nëse shpollët në ngrata, se po dhënë që kam u shpollët me indi zezë prej Amerikës. Nuk e besoj. Nuk e besoj se zakonisht kryeministrin me shpollët në ngrata në detyrë nuk është e zakonshme. Nuk kam dhe gjunë në njërë që një kryeministr dhe Amerika po mani qëndrim. Ja është zakonisht mirë për Kosovën dhe për poplin e Kosovës. Pane, të metat në gjithë kemi të metat, kemi bërë në një lapsus edhe në gjatë fjallës o nëse
gjatë së shprehurit ose në veprim. Unë gabimet janë gabime, po po unë nuk e besoj që kush do të Kosovë do të jetë pengesë ose do të bëhet pengesë për të bërë pjesë e NATO-s ose e B. Dhe sa më shpejt aq më mirë. Po shkurtimisht dhe shta mundër lidhë me që jemi këtu, a lidhët foti i ish prezidentit Hashim Thaçi, ish krye parlamentarit Veseli, lirimi tyre me bërën e asociacionit komunave dhe njujën e Kosovës nga Serbia? A do të lirohen ata nëse ndodhë? Mas pari, Serbia nuk e një pavarësinë e Kosovës, aktualisht nuk ka me një. Problemi është le ta zbatojmë marrëveshjen e Brukselit. Kjo është me rëndësi. Por a lidhët lirimi tyre me këtë situatë? Unë nuk jam i tharë jasaj me dhënë me bo prognoza për këtë qështje, për faktin se politika nga drejtësia e ndame. Unë besoj shumë në pafajsinë e tyre dhe besoj që në procesë sipër do të vërtetohet që janë pafajshëm. Kjo është me rëndësi për neve. Nuk është me rëndësi, mendoj që nuk është e domosdoshme me mendu dikush që letë realizohet kjo marveshja që kanë nëshkru ishkry ministri dhe ata do të lirohen. Ata do të dalin pa fajsh. Dhe kjo është me rëndësi për Kosovën mas pari, është me rëndësi shumë të modhe dhe për ta. Sigurisht. Po. Bravo. Këthejme të këfatmire, për mene më herët burën e merit Alilit. Raifisini. E ke pos mika? I me rritë zbashku. Raifi është një për amunikizë më të mirë që i ka kombi unë. E kime qenë shokë, e sati gjithashtu. Dhe me ta kemi një histori jashtëzakonisht mirë. Dhe planet i kemi pas gjithë për bashkëta. Edhe rrugtimi jam në Norvegji, ka qenë dhe Raifi pjesë e këti rrugtimit. Po ai nuk mujti më harë, pasi që ishte maj madhe në familje dhe kështë obligime familjare shumë më të maja se ne, ishte mbajtës familjes edhe nuk mujti me bo një risk, një marë një risk për këtë punë. Edhe na me gitarisi Dautin, na... Jam sytë. Po. Kjo është e ndarja muzikës, nuk ka qenë ideja jo në atërë mundon nga muzika, nuk ishte ideja, ishte ideja me shku përkosisht, me bletë da zërimi instrumente, po përkosisht 25 vetë. Shtë që Daute alash atje. Shkurtimisht, aji nuk ka mujtë me qenë sonë të prezentë, se është në Amerikë, po. Së mënë me orë për Amerikës, në mi a pagu biletët. Mënë e pas pagu të ta këshmi prunë është. Okej, jera, vjen ka herë. E kem një video sonë të qkullë. A, video? Po, video për Raifit, e ndikë mi bashkë. Okej, okej. Përshëndetje, Sandre, përshëndetje teleshikuesve tuaj, ku do që gjendrin ata, e sidomos në veçan ti, mësafiri tuaj special të ndëruar dhe të respektuar Zotin Fatmir Zymberi, për ndryshe shoku im i jetës që jemi rritë bashk, kemi ba muzik bashk dhe kemi shetit bashk dhe shumë gjana i kemi ndasë bashku. Me gjitha te ka qenë edhe shoku im i tretë, Daut Tahiri, që jeton dhe vepron në Norvegji,